po zhvillonte një takim virtual, instikti fantastik i Vladimir Putin bën xhiron e botës. Në një video ku dallojnë instiktet e presidentit rus Vladimir Putin, teksa kap një laps që po rrotullohej buz një tavoline, gati për të rënë ka bërë xhiron e botës. Udhëheqësi 68 vjeçar, i njohur për faktin se noton në liçen e të ftohta dhe ka një rip të zi në judo, ka qëndruar në Kremlin për pjesën më të madhe të pandemisë. Por kjo nuk e ndaloi atë të shfaqte shkathësinë e tij, ndërsa kapte lapsin gjatë një takimi virtual të shfaqur në televizionin shtetror. Reagimet e tij ishin të mrekullueshme dhe ai është qartë në gjendje të shkëlqyeshme. Aftësitë e tij të arteve marciale nuk e kanë lënë atë asnjëherë. Ka thënë Vladimir Solovjov, moderatori programit që transmetohet në orarin kryesor të të dielave. Programi i cili nisi në vitin 2018 është akuzuar më parë për ndërtimin e një kulti personaliteti rreth Putinit. Më parë në program ka komentuar mirësinë e presidentit ndaj fëmijëve, fizikun e tij dhe madje edhe shaka se arinjt kanë frikë nga ish agenti i KGB-s.